Të tre janë rra. Si Klerio, si Kozaku, si Diamanti. Në jetën e kur një jetë nuk i kanë ul jugu i Shqipërisë veç i kanë ngrejt nalt e ma nalt. Një gjorën. Jo në gjë me vëmendje tani, se s'do fol veç me ty. Nuk i kanë ul njerëzit e vet i kanë majt nalt e ma nalt e i kanë çu nalt e ma nalt e nalt e ma nalt edhe sot me pyet thonë janë gangstera thonë edhe jo janë legenda ja gangstera janë. Nuk i ulin njerëzit e vet bravo qoftë kurrë për mirë as për keq. Qoftë legeni më i madh thonë asht asht mafia zon gombo. Aroni S'ja kam zi ftyrën kurrë, veriut as malësisë as kërkuj, as jam ul me bokën shishe, as se kam bërë dy bomba, as i gotë ujë mbërndelim, kam zbardh ftyrën teme se kam bo kam thonë jam prej filan vendit e s'du me korit vendin, as vendlindjen, as familjen, as kërkën, jam shkry, jam sakatu, jam dëmtu në ekonomi, jam dëmtu në shoqni, kam lënë familjen me ka 5 muaj vetëm në maleve të njëk për me zbardh ftyrën teme e vendlindjen. Tani, tonë ju veriu i Shqipërisë i ke të më sha mu në për TikTok i thua se rrujnë trapin fare si do. E po më bo me më prek kushti mua, edhe se tonë veriu i Shqipërisë më degjenerojnë as sytë të ballë çdo një po.